të Dardhane Balaj, familjarë dhe shoqe e viktimës, Gjuljeta Ukella, përshëndetje dhe pranon ngushëllimet më të sinqerta nga i gjithë paneli diskutues, Dardhane, për humbjen që e keni përjetuar, shpresoj që tjetë viktima e fundit në Kosovë. Përshëndetje, Erman. Dardhane, faleminderit shumë. Dua të di se cilat kanë qenë raportet që i keni pasur me viktimen. Viktima është shqiptare në përgjithë në motë të bashkëpërtit. Post që ka qenë në familjore nga në apurit dhe më konë punar, ka qenë edhe si motër dhe e kom pasur shumë shoqe. E keni pasur shumë shoqe. Ju ka folur për raportet me bashkëshortin? Po, më ka folur për raportet me bashkëshortin, që jetën e një prej të mi, që jetën e një prej ka një edin dhe në kom bashkëshortin, e kom një edin, ja kom bitë raportet gjithë jetën, dheri në momentin e fundit. Qëfar thoshte për bashkëshortin? Gjuljeta e ka dashuru shumë edin. Dhe më thonë, e ka dashë të imo. Dhe në momentet e fundit, nuk ka hjerë dorë asë një herë nga edhi. Pra... Dashuria e madhe nda edhit edhe nja mori jetët. Dashuria e madhe nda edhit nja mori jetën. Ka pasur sugjerime duke pasur parasysh që është folur për abuzimin me substanca narkotike nga ana edhit. Ka pasur kërkes nga familja... Unë për atje substantave narkotike nuk më i me bisedu se nuk jam krejtë që është të sigur. Edi ka qenë një pak unë një kodë qatë, Edi ka qenë në depresion, Gjuljeta është mundur së gjithë për to, më i me thonë që pak kanë neglizu edhe mjekësia edhe organet të shtetit, ka të nësu disa herë me, dhe dhe thonë me, me kuru, me qune për njetë, me bisitu me qëka e nato me psikiatë, me atëbryshën me dhe ka qenë përstetje madhe, bashkëshortja e tina, Gjuljeta, ka qenë shoqe, ka qenë nërë, ka qenë gjithë shka për edhin. Gjuljeta ka qenë i thamë me shumë dhe do një armanë. Dardhane, do dëshiroja të di, sepse tashmë organet e drejtësisë kam bërë të ditur që vrasi ka qenë i akuzuar, i dyshuar i për vrasi, ka qenë i akuzuar edhe më parë për dhunë familje, ku edhe ka qenë i dënum. A keni qenë djeni për këto dhe a ka menduar ndarjen, Gjuljeta? Keni biseduar me të për këto? Kemi qenë djeni, dhe me tonë edhe resi, edhe shëqinia dhe gjithë, por Gjuljeta gjithë mone ka mbajt në rest problemet me edhin dhe bashkëshurë, që njësoj ka dash me mbrojt për gjithë dhe edhe